Shpallet në kërkim ndërkombëtar ish efektivi i policisë Mariglen Hoxha, që dyshohet nga prokuroria e krimeve të rënda se u përfshi në grabitjen spektakolare të 9 prillit në aeroportin e Rinasit. Prej 3 vitesh Hoxha kishte shërbyer në komisariatin e policisë së Rinasit, ndërsa ishte larguar nga detyra me dëshirën e tij në muajin mars të këtij viti, pasi nuk pranoi të transferohej në një tjetër rreth. Prokuroria e krimeve të rënda dyshon se ish polici ka pasur rol kyç në grabitjen e 6 milion eurove brenda pistës së aeroportit të Rinasit. Nga hetimet ka rezultuar se Hoxha ka ndihmuar organizatorët e grabitjes me informacione të detajuar si dhe me oraret e mbërritjes së autoblindave të bankave të nivelit të dytë me para drejt aeroportit. Përveç ish efektivit Hoxha, janë shpallur në kërkim me urdhër të organit të akuzës edhe 4 persona të tjerë. Grupi hetimor dyshon se organizatorët për grabitjen e Rinasit janë vëllezërit Klemen dhe Eldi Çala, si dhe Admir Murataj. 46-vjeçari mbeti i vrarë rreth 1 kilometër larg Rinasit gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë. Edhe pse janë ushtruar kontrole të njëpasnjëshme nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe ato të Reneas, konkretisht në 3 qarqe, Tiranë, Durrës dhe Elbasan. Përsëri, policia nuk ka rënë ende në gjurmët e parave të grabitura mes ditën e 9 prillit në Rinas. E vetmja provë fort që ka prokuroria e krimeve të rënda është dëshmia e të arrestuarit Alkon Bengasi. Ai ka pranuar se ka modifikuar në servisin në pronësi të Eldi Çalas në periferi të Elbasanit furgoni me mbishkrimin hetimi tatimor. Ndërkohë organi akuzës po kryen verifikime edhe për 20 zyrtar të autoritetit të aviacionit civil dhe TIAS lidhur me grabitjen e Rinasit. Burime nga grupi hetimor i kësaj çështje thonë se përveç ICTS-s, edhe zyrtar të këtyre dy institucioneve mund të kenë kryer shpërdërim detyre.